mund të thuhet që njëri pej efekteve është që ja ka dhonë një goditje. Që ti drejtimi. Korrigjimi të kuptimit. Ka qenë... Mirë, po edhe para këta akuzës... Mirë, po pëse kemi orderi këtu është që... Ndëgjot, kështë qeni president, i cili e kishë bu planin, e kishë tiju këtë partit politike, hajde t'ja shkrujmë një padi Sërbis, të këshim padit Sërbim për genocid, të shë ka padit Bosnia, ne nuk e kemi padit ende, ka qenë plan e shkrume, qeveritar, qeveris Kurti, padia për Sërbim. Po ato nuk më në shkrujmë kryeministri, ato du të ekspertat juridik, që janë doktorat shkencave akademik të kësaj punës, të genocidit edhe të krimeve kundër njerëzimit. E kështu me rrugë. Na nuk kemi dhona zyrtare shtetënore për numërin e viktimave në Kosovë. Ne për se cilin viktime dhe dhona për domet në njerëzi referohemi punës e zonjes Natasha Kandis edhe fondit për drejtë humanitare. Veqa, e dim pëse dhona tona e nuk jem bashkë mira dhe dvarfra. Po, ju se di unë e pra taj. Për shkak që nuk ka pos vullnet politikë dhe shtetërorë, me shku kësoj pune frontalisht. Edhe me qenë kjo pozicioni jonë, sa e takohem e negociata me Sërbina dhe me Bruxellin. Pej vitit 2000, o dashtë qeveritin Kosovë, mi mledha të dhona dhe mi dit 1 milion holësi. Kretë që në ka bo Sërbia. Për kretë krimet që në ka bo në Kosovë. Edhe kur kështë dalë të negociata, kështë thonë, dë gjë, na jemi shumë të interesu me folë me Sërbinë. Po me folë, shërët 1 milion krimet që i ka kry në Kosovë. I ka kry 20 miliardi në dëmet e luftës. Na dojna reparacione. I ka kry 13.000 dhe 14.000 civil, që shtuot si pas dhënave, i ka vrat civil të pafajshëm, pe i tyre shumica, gra, pleq edhe fmi, sepse 2500 dëshmorjen të UQK-së cilë të kanë dhoni jetën. Po të kishëm pas në kësi pozicione. Unë menej që dhonat këshin qenë matë mira, vebe. Po pëse nuk jenë matë mira? Për arsye se na kemi folë për gjytësorin veri të Kosovës. A di pëse... Për arsye se na kemi folë... Pëse nuk jenë të dhona? Sepse kanë qenë të interesu me vjellë. Më thonë, kur kanë orë primoli në qytet edhe në pushtet, fokusi tyne ka qenë pasunia, menagjimi pasunis, forcimi i pushtetit të tyne e tjera tjera për cilat kemi fole, kemi shkrua, kemi diskutu e shumë. Po jo, zoti Konjuca. Jo, përveç që ati paralajmërimi për padi, për gjenocid, ju e një subjekt politik tashme kogjaj vjetër. Jeni pjesë marës në për grupe parlamentare, keni forumet juja, keni fuqi, pra jeni edhe subjekti maj madhë politik. Ju konkretisht. Qka keni bo që me i parandalu gjitha këto, përveç paralajmërimit të zotit Kurti që ka marrëveshje të gatshme dhe refuzimit të ti për të shku në shpinë e bardhë. Tjetër sen, unë nuk jam të partë. Unë me gjitha zyrtarë në ndërkombëtarë që takuem, sa po ma bëm pytjen për Sërbim, unë nisem, pik nisja jam është pej gjenocidit. Këto për të garantoj. Pik nisja ime është pej gjenocidit. Edhe kure pota atë përbolin me zotin Dačić në atë takimin me OKB-n. Unë ja përmenda ati krimet, ja përmenda kone fshe, kone ka vrope intelektualve tonë, dhe kone duhet me gjithë. Ajë sepse ajë e din vendodhim. E tash dul para dyave, nëse ke mujtë me po, edhe dokumenti i Ministris Punve të Brendshme të Sërbis, ku flitet aty se qysh është duk u këshin hoti. Kjo është pozicioni ju ndaj Sërbis. Këtu jemi na të fort. A di pse jemi të fort? Sepse është aje që nga ka ndodhë. është drejtësia, është e vërteta. A ka diçka ma të fuqeshme në gjëgjë kur delsh, se e vërteta. A thuët e vërteta dhe vetëm e vërteta. Dhe asë gjë përveç të vërtetës. Kush o masakru qëtu në Kosovë? Qëka nga ka bo Sërbia qëtu në Kosovë? Asë një politikan nuk i ka përfatësu këto? Konjufca, në djetor 2019... Veqin atë u marë me të kalumen.